shkruan Mitro Çela. Në shkallën e 4 banonte Ledja Shahullari, një nga femrat më të bukurat të Tiranës. Në vitin 1973, u fejua me djalin e ministrit të mbrojtjes Beqir Balluku. Si ndodhi kjo fejes jashtë blokut, shkaku bën më mat. Gruaja e Beqir Ballukut punonte tek ndërmarrja artistike e Migjeni. Atje punonte edhe mamaja e Çupës. Dy gratë ishin shoqe të ngushta dhe u bë fejesa. Një pasdite isha në balkon, kullosja syt. Për një çast rrugica u mbush me kalec, sikur biga dheu. Pastaj te hyrja e pallatit daloi një bencizi. U hap dera. Zbritej një burrë me kapele republike, në qaf një shall. Në përshkallca nuk u përplas me maman. Më tromakse lugat, tha mamaja dhe u fut me vrap në shtëpi. Kush ishte ky malukat? Po trembi, sa nuk më mori shurra shalët. Ishte Beqir Balluku, ministri i mbrojtjes. Shko të kërkoj dorën e Ledjas për djalin. Por një ditë Beqir Balluku ra gafiku. Gjyq, dënim, pushkatim. Nuk ishte kosme të hante dervish i lepur, tha mamaja. Por Çupën e kemi si drita. Djemt nuk do e lënë të bjerë në tokë. Dhe i doli fjala. Ledja u martua me portierin e Dinamos. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.